Dhe edhe unë të shë diqka një mesaj për të raskapiturin e kryeministrin e raskapitur. Teatri është tempulli i fjalës lirë, teatri është tempulli i mendimit qytetar, i intelektualit, i besimit fetar, i besimit politik, është tempulli, është flamuri kuqezi, është ndjenja kombëtare. Dhe kur ai zotria atje mendon se mund të luajë me dy flamuri kuqezin që janë dy teatra kombëtare, atë mos i harrojmë, ai luan me ekzistencën e kombit ton. Dhe ekzistenca e kombit ton, o i raskapituri i Surrelit, varet nga ne dhe nga i atje lart. Por ti po e çon personale, atëre burim të përplasemi o ti jone, ti je bindur që s'do fitosh. Çfarë do bëj Aleanca, sepse do ti merrni vesh, avash, s'keni parë gjë akoma, s'keni parë gjë akoma, nuk do ju themi gjë, do ja bëjmë surprizë.